Në kineman Millennium në qytetin e Shkodrës në kuadrin e aktiviteteve të kujtesës historike të krimeve të komunizmit, u zhvillua ceremonia përkujtimore e 8 martirëve të Malsisë së Madhe, ku nderuan me titullin Nderi Qarkut Shkodër. Ndoc Çulej, kryetari I shoqatës së trashëgimtarëve të pushkatuarve prej diktaturës komuniste në Malsi të Madhe, bëri publike se asnjë prej martirëve nuk ka marrë nderimin e duhur nga shteti. Tu ka kanë një ligj, neni 55, ka thënë 3-10 vjet për agitacion në propagandë. Pra janë shumë që kanë bërë 10 vjet, edhe kanë marrë dëmshpërblimin për 10 vjet. Po një që ka humbë jetën, që ka humbë familjen, që ka tret fara, po s'ka drejt veç 8 vjet, kur dënimi është kapital, si është e mujtun, a është e paligjshme, pra pikrisht për këtë, banë fjalë kjo shoqat, që banë fjalë vetë për ta. A I gjithashtu tha se çështja kësteve për të përndjekurit politikë është një premtim I pambajtur nga qeveria ndër vite. Është dënos një ligj, që si të gjini shumë prej ju që din, një ligj I dëmshpërblimit, po kjo është I funit. Ky është zero para tirave. Edhe ka thonë, për 8 vjet, 8 kiste, jo ma pak se 1 milion, jo ma shumë se 10 milion. E di se që ka nëllë? Sot, ky ka dalë 97 në këtë ligjë. Sot ka veprua deri te kisti I dytë për pushkaturit. Por jo për gjithë. Ku janë 6 kistet e tjera, sa dhe sa vjet duhet me I marë këto kiste, ka gjerë ligjin tjetër, që thot, trashëgimtari I dytë ose I tretë nuk I takon me I marë, do të thot, unë marë dam shpërblimin sot për babën, po kështu knejnë as do të kemë drejt me marë për gjyshin. Unë kjo se deson, djali jem s'ka me pas drejt me marë për babën të. Në mbyllje të këtij aktiviteti organizuat ceremonia dhënjes së titullit Nderi Qarkut për 8 martirët, Rokanto Marashi, Pjetër Marashi, Fran Pjetër Marashi, Pjetër Zef Çulaj, Drek Pjetër Çulaj, Martin Fran Papaj, Prek Lekrushaj, Pashko Lekrushaj.